që babis Karathanos që nga viti 1982 ka përkrajën e shtetit grek zyrtarisht dhe çdo vit në shkurt të çdo viti përkujton autonominë vore e Pirit me përkrajet bashkisë Athinës, kuvendit të Greqisë, me lek, me bandën e muzikës dhe gjitha. Pra nuk është individ privat, e përkra shteti grek atë. Zyrtarisht nga viti 1982 dhe është nxënësi i mitropolitit Konicës antishqiptarit të dërguar Sebastianos. Dhe Kacifas, ju bë shplarje truri si atyrve të Isit që kanë qenë, kush ka qenë andej nga Isit. Dhe i shplarje truri ju bë, duhet ta përmendim këtë. Prandaj duhet të jemi shumë kujdesur. Pa i njohur rrethana. Prandaj. Po, atë ja një sekond. Se do hapim një çanit dhe pastaj publicitet. Ti parashikon se ti ke shumë ke informacion sipas informacioneve tua. Do ketë për shkallëzim kjo situatë apo mbyllet këtu? Zhej dhe gjithë në studio. Ata janë rreth 200 veta minoritar, bile dhe shqiptar ortodoks nga Himara dhe Andej, që përfitime ekonomike kanë rënë prej e sigurimit sekret grek, të fondeve sekrete dhe të agimitar të partijës fashiste. Janë 200 veta. Nësë ato 200 veta arestohen ose izolohen nga shteti grek, ato ngellin si peshku pa ujë, si që kanë ngellë dhe shumë tjerë. Sepse me fondet e kserës ku ishe minister, është janë financuar aktivitetet anti-shqiptare. Për kërë e fjarën për zotën Spiro Ksera? Po, po, kserës ku ishte minister ka financuar njerës individ që kanë bërë aktivitetet anti-shqiptare në Athinë dhe në Shqipërinë. Me taksa tona, me taksa tona. Po, me taksa tona dhe këshiltar dhe shef kabinetit. A i ka dhe ftyrë simpatike, Spiro, më brosh. Okej, okej.